A je goti apo? Goti jam. 200? 221. Me dita është dikush këtu? Alo? Sko ka kërkosh, o dove pasaj në unë dhe Po fitera tu, që mo me pas të muje. A dollëm, një selfie dollëm bo. Sa mirë këna dollëm bo. Po kënosh në bo, po ku pëdallë me ty. Edhe që ati që të bëhet liberalizimi vizav. Ko me që ku dush, më prezerem, më ferizaj, më strosh ko me që, më strosh, o bo, ku dush ko me që. Uaj, vlad, ku e kum posën pasoshën e koq, e kum hetë Sofijen, kum hetë Bukureshtin, Budapestin, Berlinin, bili murin e Berlinit e kum prish me kry. Qysh bo, murin e Berlinit të Angela Merkel e ti këthy me kry, a? Me kry e kum sy. Bob, kërë knoqë, i shola, Bob, buhet liberalizimi vizav, na pështën, Bob, na pështën! Qka po të vinë liberalizimi vizav? Ski pare për bilet! Po i shola qeli një fabrikë këtu edhe punësuash. Ani, Bob, i shola buhet liberalizimi në fabrikës, pra.